pse është Rama? Këta njerëz kanë bërë një kompani allasoj për të marrë gjithë lekët e bashkisë për t'i çutë te kompania vet. Pasi kanë bërë shumë lek, çka kanë bërë? Këto lek ne duhet t'i investojmë, kanë thënë. Dhe kanë shku e kanë bërë hotelin Durrës me disa miliona euro. Por që ndodh me këtë hotelin Durrës? Këti hotelit Durrës, Edi Rama jep status special për ta zhveshur 10 vjet nga taksa. Edhe Edi Rama zdinte gjë që njerëzit që vidhnin buxhetin e bashkisë i jep ka i përjashto ka 10 vjet nga taksat, edhe Rioni zdinte gjë, dhe ku i përdorën lekët këta përveç pasurimit tyre për hotel? I përdorën për zgjedhjet e Tiranës. Po kush përfiton nga fitoria politike në Tiranë? A nuk përfiton Erion Veliaj dhe Edi Rama? Dhe ne këta përfitus nga këto lekë që vidhen, t'i japim statusin e njeriut që nuk di gjë, unë jam vërteti pa durushëm për të prit vendim në gjykatës për të thënë të vërtetën për një gjë që bën mu, uluret. E Drama e ka thënë që në 2011-ën, tu strategia është vjedhin vota për të vjedhë Shqiprin, vjedhin Shqiprin për të vjedhë vota. E thoshte atëherë për Zaliun, po e kapi Thelbin. Dhe ata po bëjnë pikrisht këtë gjë. Vjedhin Shqiprin për të vjedhë vota, vjedhin vota për të vjedhë Shqiprin mbrapa. Ka që thjesht është. Fare thjesht. Ndërkohë nëse mund t'ju them se ka patur dhe një efekt shumë të madh ky denoncim dhe kjo dosje në fakt është hapur kutia e Pandorës. Unë prej 4 ditësh tashmë kam marrë denoncime të reja të pafundme, një më vjen tani live, që po e them në emision me ju, Çim. Po. Më vjen nga njësia 9, në fakt dhe më thonë që kopshti numër 50 në Tiranë, numër 50 është tenderuar 3 herë. Në vitin 2019, në vitin 2021 dhe në vitin 2023 dhe kopshti nuk ekziston. Në 2021 është tenderuar 260.000 euro. Ka dështuar 3 herë tendri, po është ekzekutuar. Është bërë 3 herë, prandaj do duhet verifikohet, por sapo më ka ardhur dhe për transparencë do duhet ta them. Se mund të këndosh. Tenderi 2021-shit, jo, është bërë 260.000 euro, tenderi 2023-shit 530.000 euro, është firmosur 2 herë kontrata, më thon, nga zoti Tusha si drejtori i përgjithshëm atëre dhe kopshi nuk ekziston sot që ne flasim. Ndërkohë, vetëm ditën e sotme un kam bërë një denoncim tjetër për një drejtor drejtorie tashmë, pra jo drejtor të përgjithshëm. Por drejtorët e përgjithshëm, tipit Redi Molla apo Mariglen, që ato rezultojnë pronarët e hoteleve që janë 15 milion apo 20 milion euro. Unë sot kam bërë denoncim për një drejtor tjetër, në mos gaboj, Durim Mustafa, që t'jem korrekt me emrat, që ky zotria ka qenë drejtor drejtorie në 2021 në UKT, drejtor drejtorie, pra më i vogël se këta, jo drejtori përgjithshëm, ky ka bërë një 630.000 euro punime me një kompani të vetën, te ky hoteli në Dërmi. Pra një punonjës, të gjithë ata që na ndjekin, punonjësat sa drejtor drejtorie kanë në Shqipëri, që kanë një rrok 600.000 lekësh në për institucione të nivelit të parë apo të dytë, që pas kanë biznese, që bëjnë punime 630.000 euro, dhe ky individ ka marrë një tender tek vllai i aksionerit të Redi Mollës në Dërmi, ke Agron Malja në Burrel 3.1 milion euro për ujësjellësat e Burrelit. Që e firmos e kupton e firmos vllai i këta bashkie. I ortaku të Redi Mollës në Dërmi. Pra vllai i pronarit ku ky ka bërë punimet fiktive dhe ky. Pra e kupton se me çfarë rrjeti kriminal kemi të bëjmë, që këta janë një grup i lidhur bashkë me njëri tjetrin, ku në jug, ku në veri, ku në Tiranë, truri sigurisht është në Tiranë, dhe këto tenderat nga 3 milion, nga 2 milion, nga 4 milion, e kupton që i kanë kikiriga këta dhe gjithë to para janë hedhur në fushatë? Se çuditërisht për kohën dhe periudhën e fushatës. Ajo që kuptohet qartë këtu është që këta nuk kanë më shumë se sa një kikiri kishte. Lorenz, ku keni dëgjuar një herë punonjë shteti me 600.000 lekë rrok? Ken kompani miliona euro. Kjo është e padëgjuar. Dhe Velia nuk është mbrapa kësaj skeme? E padëgjuar. Ka shans që në botë. Dhe po me qenë se përmendë kikiri këtu po them. Nuk kanë mend asa një kikiri kishkelur. Në qofë se kjo skemë vërtetohet dhe unë besoj se... Ta kam zjerë me letra sot, ta në zjerë po deshe dhe ta një me dokumenta me ekstrakt që këbëje me të dhona. Se është kështu. Konkrete. Besoj se është kështu. Ta garantoj nuk shpika zgjë. Në nivel, imo, nuk po them që po shpika. Unë po them, në nivel penal, kjo është e tillë. Tani, ka nivellet të ndryshme, pra. Kjo është nivelli penal që në gjanë i vërtetuar. Duhet kesh... jo pa durimin e Bushatit, po durim Mariu, kur është në gjumë, që të mos e mendosh një gjithë të tilë.
ka një nivel të fajt moral, ka dhe një nivel të fajt politik. Të dytën dhe të tretën, gjanë se Erjon Velie i ka konsumuar. Të mos nxitohemi t'i vëmë edhe për masën e tretë. Kjo është të gjithë të cilën po them. Janë vjedhë 130 milion euro kënë senatorit Tiranës, në senatorit nuk ka. Është tem tjetër diskutimi. Jo, janë vjedhë 30 milion euro nga drejtorët e këti. Tani po flasim për 5... Nuk e di se çfarë duhet ndodhi më. Për 5D-ja pra. Sepse më që është edhe filozofia e vetë bashkisë. Se më vjen të them, të mendoj emrin e kësaj kompanie në anglisht, po jo 5 drejtorët. Po, e kuptoj. Kështu që... Po, edhe kjo që ju sa po thatë... Po me dëtë vogël ama, në anglisht. Edhe kjo që ju sa po thatë, prap i përkon filozofisë e Erjon Veliaj, i përkon filozofisë Erjon Veliaj, se ta garantoj Lenc, edhe po ta them dhe njëherë, arsyeja sepse unë kam rënë në gjurmët e këtyre individve, është se në fushat elektorale në 14 maj, dhe jam i bindur që kjo nuk ka ndodhur vetëm Tiranë, sepse të njëjtën skem kanë ndjekur drejtorët e Belinda Ballukut në Dibër më. Të gjithë shtabi elektoral i Dibërës kanë qenë gjithë drejtorët e drejtorive të Belinda Ballukut. Të gjithë ministrat që kanë qenë, Ulsi Manja ku ka qenë, i ka pas gjithë me vete, Taulian Balla i ka pas gjithë me vete. Të gjithë të njëjtën skem kanë ndjekur. Të gjithë drejtoritë e institucioneve, kanë shkuar, kanë mbuluar zona të caktuara, fshatra, qytete etj etj dhe kanë dhënë parat. Unë flas për çka kanë përjetuar unë kurriz dhe çka kanë parë unë. Dhe ta garantoj këta individ kanë hedhur miliona euro në fushat për të tjetërsuar vullnetin e qytetarëve. Dhe Lorenc, vetëm e fundit. Pa vul, pa logo, pa asgjë. Opozita ka marrë 510.000 vota në zgjedhje që unë nuk e di se si i kanë lënë aq vota. S'kemi pas komisioner as numrues në mbi gjysmën e tavolinave. Kjo është tjetër histori pas. Të jap panoramën çfarë ka ndodhur në zgjedhje lokale në 14 maj dhe në Tiranë ta garantoj do marrin dhe më shumë zgjedhje të tjera pavarësisht nga spaku. Ore këta individ ta garantoj kanë hedhur në çdo njësi të Tiranës miliona euro. Më fal pra. Miliona. Jam dakord tu që detaje jo elektorale kanë ndikuar në deformimin e vullnetit elektoral të shqiptarëve, edhe këtu bijem dakord. A ka përgjegjësi politike për këtë kryetar i bashkisë në këtë rast? Po unë këtë ta pohova. E pohova. Unë të pohova. Kryeministri, ka një përgjegjësi politike për këtë individ, për këtë model? Patjetër. Dhe të folja për tre nivele të ndryshme. Flasim si qytetarë, zhvishemi nga ndjesitë politike, flasim si qytetar thjesht. Mua më pëlqen të zhvishem edhe në plazh. Dakord. Bëj shpesh palestër, kështu që me çimin gjithashtu. Kështu që nuk e kam problem. Dhe të them mendimin tim të zhveshur nga çfarëdo lloj emocioni. Prandaj të fola për tre lloje të ndryshme përgjegjësisht. Nëse i ngatrojmë njëra tjetrën, atëherë dalim në konkluzione të gabuara. Ajo të cilën unë po thosha pak më parë. Për shembull, gatë më unë shkruan tani live, të gjithë banorët këtu e dinë që Labrisa thot është i Redi Mollës me kryetarin e bashkisë Burelit. Po më me vllajën e tij, jo me kre, do të thonë me vllajën me Fatos Malen me letra. Unë shkova pak më tej. Inserti numrin tim nëse doni, ke aksionerët e hotelit Labrisa. Kaloje pak nishin në kan? E ke me edhe me aksionet. Dytë herë që më ndërpreve, mund ta thosh edhe pak më vonë. Do thosh po. Jo, janë shumë të rëndësishme dokumentat. 60% aksioner ke Labrisa është Fatos Male dhe 40% është Elvin Tivari. Emri tregtar, po është ja ku ke Labrisa. Po Elvin Tivari çash doli tjetër emër? Po more, është ky është dosje 5D. Jo, është ky, po unë nuk e di si nuk figuron, ky është në kallëzimin tim. Ky është drejtori prokurimeve i Ujësjellës së Tiranës. Te këto që kanë shku këta në burg dhe janë, nuk figuron fare kjo. Çështja nuk është mbyllur. Hetimet vijojnë. Dhe ndërkohë në denoncimin që un kam bërë. Dhe është me letra. Figuron individin fjalë dhe individin fjalë ka qenë drejtor drejtorie, drejtor prokurimesh në Ujësjellës. Pra Elvin Tivari është drejtor prokurimesh në Ujësjellës e Tiranës. Ka qenë drejtori prokurimeve. Është bashkëpronar me Fatos Malen, kryetarin e bashkisë Burelit. Vllajën e kryetarit të bashkisë ke hoteli Labrisa. Dhe shefi i këtij ka qenë Redi Molla. Dhe shefi i këtij është Redi Molla. Që ta bëni lidhjen, që ta kuptoni. Pra më gjeni drejtor tjetër drejtorie në botë që punojnë kështu në administratë publike që kanë hotele nga 10 milionë euro. Si logjik, ajo që përmende, me një pag 100.000 lekshe, 1 milion sa mund të marrë, nuk e di. Kjo është drejtor tjetër? Më falë. Dhe si ishte ndosje fare se unë lexova që do të thotë nuk figuron pra se ka si instrument. Është në denoncim. Prandaj thon ato vajzat ke përgjimet që ua unë e dia 3 po që kam 5 sot ajo. Po ai din këto gjithë ato. Po ato 3 ditë dhe spaku 3 ditë. Ato do të ndosje kanë 5. Si? Janë 5. Ne i kemi quar edhe me tendera dhe me detajet. 5. Pra janë falë dy drejtorë. Deri tani. Edhe krye drejtori që Edhe krye drejtori që i ka emruar.
edhe drejtori që i ka vënë gjithë drejtorët në punë, që quhet Velia. Ajo që po thosh është, po, duke përdorur logjikën si instrument, nuk qëndron gjekundi që një individ të shpenzoj, le të themi minimalisht 8 orë të orarit zyrtar për të marrë 100.000 lekë, ndërkohë që është 30% aksioner, 20% aksioner në një hotel në Dhërmi. Që do të thotë, logjika si instrument